Ka nisur në dy javët e fundit të fushatës dhe po vazhdon akoma dy javë pas zgjedhjeve, pavarësisht se punëtor në terren nuk ka. Bëhet fjalë për kursin e biçikletave në aksin Parrut Xhabie, e cila ka nisur një muaj më parë dhe ende me sa duket nuk është përfunduar siç duhet. Shiritat e punimeve janë hequr dhe në rrugë nuk ka as punëtor, as mjete pune, gjë që të bën të mendosh se projekti i kursisë së biçikletave i ndar nga rruga për makina ka përfunduar, por a mund të quhet e përfunduar një punë e tillë? Të gjitha faktet të bëjnë të mendosh që jo. Së pari kursia e biçikletave, megjithëse është shtruar me një shtresë të holl asfalti, nuk është në të njëjtin nivel me pjesën tjetër të rrugës dhe ka gropa e parregullsi në të gjithë gjatësinë e saj. Së dyti, konet e trafikut të përshtatshme për ndarjen e dy njësive të rrugës janë vendosur, por jo në të gjithë gjatësinë e saj. Një tjetër problem është se nuk është lyer me të njëjtën ngjyrë, njësoj si pjesa tjetër, gjithashtu mungon edhe sinjalistika përkatëse shoqëruese. Në zonën e njohur si Ishmapo, rruga ndahet si me thik dhe pjesa e rregulluar nga pjesa tjetër është lënë në gjendje në mëparshme. Madje mund të guxojmë të themi se është akoma më keq nga ç'ishte një muaj më parë, ende pa nisur punimet. Ky investim publik, duke që ka mangësi të theksuara, edhe nëse është i përfunduar në probleme që sqarua më lart, por edhe nëse nuk ka përfunduar akoma, a mund të dim se cili është problemi që e bën atë të zgjatet kaq shumë? Edhe sa muaj do të duhen për të përfunduar rreth 500 metra rrugë, vetëm një kursi, dhe jo në të gjithë gjersinë e saj.